Po për të marrë edhe një tjetër koment se si luajti ekipi ynë kombëtar kundër kroatëve, do të zhvillojmë intervistë me ish futbollistin e ekipit kombëtar, zotin Elvin Beshiri, i cili ka 47 ndeshje me Kuqezin. Zoti Beshiri, përshëndetje. Përshëndetje, Dilo. Kënaqësi të kemi në program, dy sfidat e para me Italinë dhe Kroacinë. Sigurisht me Kroacinë patëm një rritje, një performancë më mirë, por në fund vetëm një pikë. Çfarë të pëlqeu nga kjo ndeshje fillimisht? Rallë parë duhet t'i përgëzoj qunat për atë ndeshje fantastike që ata zhvillunin. Një performancë shumë e mirë, pavarësisht se rezultati mendoj që do ishte ndoshta një fitore merituar nga ana jonë me ato që lanë qunat, por prapë barazimi na mban në lojë dhe mendoj se ishte mëse e merituar. Çfarë nuk funksionoi mirë veçanërisht në pjesën e dytë? Çfarë ju la një shije të keqe ju zoti Beqiri? Sigurisht pjesa e dytë, momenti që Kroacia shënoi dy golat në portën tonë, ishte ai momenti i çorientimit që patëm, ndoshta edhe mos eksperjenca e duhur. Por mendoj nga ana, nëse duhet të flasim nga ana teknike, paktën për mendimin tim, ndoshta trajneri duhet të kishte bërë zëvendësimet me herët, ose ndoshta duhet të kishte bërë ndryshe zëvendësimet me ato që bëri, por përsëri mendoj që skuadra reagoi mirë edhe mbas pësimit të golave, ditit të shfaqej, të gjerë karakter dhe mendoj që jemi okay të kjo pjesë, sepse në fund-fundit ajo që na vlen më shumë është pjesa e eksperiencës së ekipit tonë. Zotë Beqiri, kam Erion Tollën këtu, gazetarin e Klani, cili do t'ju bëjë një pyetje. Po, Tolla. Elvin, të përshëndes, ti the mirë që skuadra tregoi karakter dhe jam shumë dakord absolutisht, edhe neve kemi diskutuar që trajneri duhet të kishte bërë edhe më herët ato ndërrimet, por sa i përket karakterit të treguar, sidomos në pjesën e parë dhe në 10-15 minutat e fundit të pjesës së dytë. A mos duhet që edhe këtë karakter ta kishim treguar dhe në fillim të pjesës së dytë, në të paktën 20 minuta, 15 minuta për t'i treguar kundërshtarit që sa të fort jemi dhe për ta ulur dhe për ta demoralizuar edhe më tepër, mos duhet të ishte kjo strategji dhe neve do ta kishim shumë të thjeshtë fitoren rezultatin, në vend që më pas në fund të 95-97 minutave ne ju gëzuam barazimit duke qenë vetë në avantazh. Si mendon? Se ti ke qenë fushë, ti mund të ma thuash më mirë. Atëherë, ja, është e drejtë pyetja, por në qoftë se duhet ta analizojmë kombëtarin tonë, kombëtari jonë akoma nuk është në gjendje të menaxhoj si duhet 90 minutat e lojës, për shumë arsye. Eksperienca është ajo më kryesore, por edhe pjesa tjetër, të cilët për momentin ne akoma nuk kemi një qëndrueshmëri të menaxhimit si duhet të gjithë lojës. Kështu që dashje pa dashje mund të shfaqim mangësi, si që shfaqim me Kroacinë, por mendoj që ne ta njeri duhet të kishte menaxhu më mirë, sidomos 20 minutët e fundit, 25 minutët e fundit, paktën në kjo është opinioni im, sepse patëm vështërsi, sidomos në krahun e hysajt, ku aty u realizuan të dy gole, duhet të ndërhyte trajneri më shpejt, në është të futet një mbrojtës më shumë, në është të Ismailin ose Balion, për të ndihmu hysajt, sepse me të vërtet hysajt ishte në vështërsi. Ishte në vështërsi dhe pa diskutim që trajneri në këtë raste, bashkë me stafin e ti, duhet të kishte ndërhyrë më shpejt për të mos na ndohë, për të mos pësua të dy gola që pësume. Kjo është aja pjesa pastaj, pjesa tjetër, pjesa e ndërhyrimit të Seferit me Hasanin, nuk më duk një zgjedhje goditën, në është të në hoxaj duke ishte qenë me mirë. Se që vunë presion e eve pastaj?
Pa diskutim, pa diskutim, pastaj ishin ato momentet e vështira të ekipit ton, por që në fund fundit ne ditëm, në fund 10 minutët e fundit të menaxhonim shumë mirë dhe të krijonim rastet e nevojshme dhe si rrelloi edhe barazuam. Zoti Beqiri, duke u ndalur edhe tek kjo analizë që ju bëni, çfarë tregon që trajneri Silvinho është një frikacak, i ndruhet lëvizjeve, si do ta komentonit, duke parë që është kritikuar shumë edhe për performancën me Italinë, por edhe me Kroacinë? Jo, nuk mendoj që trajneri Silvinho është frikacak, përkundrazi, është. Mendoj që trajneri Silvinho ka shfaqe ato cilësitë e tija si trajner bashkë me stafin e tij, por pa diskutim, ai ka nevojë të përmirësohet, ashtu si që ka nevojë gjithë trajnerët të përmirësohen, dhe kjo është një eksperiencë për te, e male, kështu që nuk mendoj që trajneri Silvinho më hënë të ketë frikë, sepse ka një eksperiencë, ka një bagaj shumë malë, si ishë lojtarë, por edhe si trajnerë. Por si trajnerë shumë pak, ndoshta e penalizon këtë fakt, dhe mënyrës e si e ledzon deshin momente kruciale, ndoshta kjo e penalizon, si do të analizoja? Po, mendoj që pavarësisht se ndoshta nuk ka eksperiencë shumë malë si trajnerë i parë, po patën si zëvendësues, si zëvendës trajnerë, ka një farë eksperiencë, sepse ka punu me trajnera shumë me eksperiencë, shumë me emër, dhe pa diskutim që kjo gjë ndihmon atë si trajnerë. Por, e thash, pa diskutim, ashtu si kombëtari jonë ka nevojë për eksperiencë, por edhe trajnerë jonë, pa diskutim që ka nevojë edhe i për eksperiencën e duhun, për të pas një vazhdimësi, edhe i personale, por edhe një si ekip në tërsi. Për të ndalur edhe pak tek ekipi ynë kombëtar, në ndeshjen me Spanjën, sa e vështirë do tjetë kjo përballje? Sigurisht shumë e vështirë, por duke parë faktin që ato kanë 6 pikë, kanë siguruar kualifikimin, e bën pak më të thjeshtë për ne dhe fakti që nuk kemi asgjë për të humbur, mund të ndryshojë mënyrën tonë të menduarit për këtë sfidë? Është një ndeshje e vështirë, dohet një ndeshje shumë e vështirë, nga ana jonë, pavarësisht se tashmë Spanja e ka siguruar kualifikimin me tutje, por edhe në qovë se do aktivizoj formacionin e dytë, në qovë se mund të aqyrim këshu, lëtare që janë aktivizuar me pak për sërini, do të kemi shumë vështirë, sepse dijet kualitetet mes dy formacioneve, pra janë shumë vogla, pra ekipi spanjol ka një ekip të mirë në tërsi, pra gjithë lojtarë që janë ngrumulluar janë lojtarë me shumë kualitet, dhe të kjo pjesë më thënë nuk ka as një dëshim të që do e kemi me të letë apo me të shtirë. Në në që ajo që është ma kërësoria, ekipi janë duhet të jetë super i motivun, kuptin e fjallë, sepse nuk ka qëfar të umbas të gjonesje, të shprehin vlerët si kemi si ekip, se me të vërtet në kemi vlera si ekip, dhe pra nej, kam me dik naqën me neshin, me Kroacin, sepse neshin me Italin nuk shfaqim vlera tona, reale që kemi, pra nej, më shpresoj që neshin me Spanjën, të shprehin ato shpërhin vlerat tona që kemi dhe të shpresojmë dhe në fund, sepse asgjë nuk është e pamundur, po e tregojmë, po flasin mediat ndërkombëtare për ekipin tonë që është surprizë, sepse ato e kanë pritur që tre ekipe që kemi në grupë do të kenë shumë letë me ne, por punohet kundërta, kështu që edhe neshin me Spanjën, besoj që dohet një neshjen shumë e fështirë, shumë e emocionuse, do tjetë dëmohanë për ne si shqiptarë që ne shpresojmë, dhe dohet sigurisht një dhurat shumë e madhe për në qovë se do marim një fitore. Do të ishte e jashtë zakonshme, pa diskutim. E jashtë zakonshme. Të pyes pak, aty në Kanada ka shumë shqiptarë, a flitet për Europianin, si përjetohet në tërësi, qëfar thonë mediat, nuk e di me grupin tuaj shoqëror, keni diskutuar, për të marrë dhe një panoram tjetër? Pa diskutim, këtu ka shumë shqiptarë, dhe
nga këtu unë shof gjatë rrugës kur shkojnë në stërvitje flamuj shqiptar në për makina që mundohen të japin atmosferë. Të duke sigurinë Shqipëri. Por edhe kombëtarës tonë me përkrajën e tyre, domthonë vazhdimisht, sepse po shohim flamuj, se këtu ka, ja janë gjitha kombet e botës, po shohim flamuj italian, portugez, spanjol, pa ka janë gjithë kombet e botës, o shtetit e botës, kështu që edhe shqiptarët janë ato të cilët po mundohen të përkrajën sa do pak kombëtarën shqiptare dhe me të vërtetë po dëgjoj, sepse edhe trajnerët që kam të klubi me përgëzojnë për paraqitjen që po bënë kombëtarët shqiptare. Në është një me të vërtetë një surprizë, sepse ata realisht ata nuk e kanë pa kombëtarën shqiptare si nivel dhe realisht ne tani po e tregojmë me të vërtetë atë nivelin tonë. Por është kenari kur dëgjojnë fjalë të mira për kombëtarën tonë dhe për kombin tonë, sigurisht. Zoti Zeka ka një pyetje, po. Elvin, së pari urime për Lugun, që ke për të luajtur formacion akoma më duket. Dhe e dyta, çka Elvin? Unë jam dakord me diçka që thatë, ju do të thoshja, kombëtarja jonë ka ngrënë 4 gola në 5 minutë. Në 5 minuta 2 gola me Italinë, 2 me Kroacinë. Si do mendonit aqë më shumë dhe një mendim, duke i lujmë qënë se lujmë e Spanjen, edhe dipë se je Shkodran, Hysaj i cili ka bërë gafa pa fund, jo vetëm në këtë kampionat, po dhe më përpara, apo Balliu që e një kampionatin Spanjol dhe ka fituar shumë ndeshje, derbe me Realin, me Barcelonën, me Atletico, ka qilojtarë shumë i mirë në me skuadrën që luan. Pra e para, si duhet të reagojmë për pësimin e golave 5 minutë në mbrojtje, qëfar qalon, qëfar nuk shkonë? Atëherë, profesor, unë e thashtë edhe ma përpara, pra me në që Hysaj ka qenë neshin me Kroacinë në lojtarët matë matë mirë të ekipit, pra ka banë një neshe, si dhe mas një pjesë e parë perfekte nga në ati, pjesë e dytë pati vështërsi, e thashtë, nështë, Lodhja edhe Asani që nuk e ndimoj ashtu si shduhet, dhe tërsnija male që po ushtrojët e Kroacia në kërën e ti, dashi pa dashi dojë kërëjot e probleme. Por në qofë se mund do t'i krasujem Ballion me Hysen, sigurisht që Hysen është pak ma avancum të kjo pjesë, sepse ka ma shumë eksperienci, ka ma shumë neshe nërkomtare, pa bërështë se Balliu ka bërë një paraqitje dhe ka alaj një eksperiencë shumë të malë në kampionatin spanyol dhe një kampionatin spanyol, por nuk menoj që mund të zëvendësojmë Hysen me Balliun, sepse Hysen tashme e kaloj atë fazën në gërqin edhe në manë psikologike, menoj që dojet vlerë për ekipin kombëtar, jo vetëm këtë neshe, po edhe në vazhdimësi. Pa diskutim, aktivizimi Balliut duhet të jetë, sepse LA është lojtarë cilësor, po mund të jetë një alternativ, ose pse jo të tishojmë të dy në atë të kra të bashkëpunojmë me një tjetën, sepse me të vërtet i kemi në atë kra lojtarë cilësor. Kështu që trajneri është ai që do të vendosë dhe do të ne japin atë në është asigurin të kjo pjesë, jo vetëm kërën e djallë, po në komplet në mërëtje, por dihet që në aspektin mërëtës, në qovë se një nuk mërëjmë komplet si skuadrë, dhe ta kemi shumë shtirë, si dhe mos kunër Spanjës, në qovë se një nuk do qasemi ashtu si kur u qasem me Kroacinë, pra nuk do të kemi të njëtë në qasje, si me Kroacinë, dhe ta kemi shumë shtirë. Sa ma shumë t'japim hapsirë Spanjës, aq ma shumë do t'na godasin Spanjës, sepse djetë vlerët e Spanjës ma ato lojtarë kualitativ që ka në skuadrë dhe mendoj që dhe shpresoj që
t'i japim sa më pak mundësi lojtarëve cilësor që kanë në sulm. Faleminderit, jam dakord Elvin. Zoti Beqiri, shkurti mirësht, jemi në fund, ju mbajta gjatë, po ishte kënaqësi të ju kishim program. 27 ndeshje kombëtare janë shumë. Në i këshill për mbrojtjen, duke parë edhe këto problematikat e fundit dhe ç'a beson se mund ndodhi me Spanjën. Un dua nga mbrojtja që pse jo të shënojnë në gol, përveç se të mbrojnë, sepse ne kemi nevojë të fitojmë dhe mos presim çdo herë nga sulmit, po edhe nga mbrojtësat. Kështu që edhe duhet në alim pak të mita e, sepse merita, një merit ka alej të këshënimi golit dytë, dhe unë e një homirë miten, sepse e kam pas në ekipit time, në ekipin tim të kombëtares, të moshat, dhe aji me të vërtet ka shumë cilësi sulmuse, cilësi të mira sulmuse, kajtë mira mund të bajnë edhe me sfëshojnë, apo wingerin e majtë, që një këshill për miten dhe jepja të mërë të pjesë sa ma shumë fazën sulmuse të ekipi, sepse me vërteta i djallë ka shumë cilësi për para. Dhe dojetë një nim shumë e madhe për fazën tonë sulmuse, në qofë se do marim pjesë mitaj, po sigurisht edhe kërëj tjetër me jysen, sepse në futbolin nësot në modem lëtarët e fashëve për mërës dhe e krave janë një plus i malë për nëndin të sulmit. Mirë, zoti Elvin Beqiri, ishte kënaqësi e veçantë ju kishim në program. Kënaqësia është e imja, ju përshëndes. Mirupafshim.